Jo transparente po e konsiderojnë qeverin Kurti në raport me dialogun opozita por edhe shoqëria civile. Nga vetvendosje thonë se gjithmonë kanë bërë ftesa për të gjitha palet që të përfshihen në këtë proces. Pak para takimit të kryeministrit Albin Kurti me presidentin serb Aleksandar Vučić në Bruksel, e pas takimit të delegacioneve në nivel ekspertësh në partinë më të madhe opozitare në vend PDK, po e akuzojnë ekzekutivin për mungesë transparence në këtë proces. Mungon një transparence e bisedimeve, nëse shohim të kaluamën kryeministrat të kaluam para çdo vizite apo para çdo takimin mes Republikës Kosovës dhe Republikës Serbisë, kanë ardhur në kuvent, kanë diskutu për agendën që e kanë në Bruxelles, njëtën kohë dhe kur në këthy prap kanë bëhet njëtën gjë. Kurse kryeministri aktuali Republikës Kosovës, këtë ras Zoti Kurti, ende nuk e ka bërë një veprim të tillë. Veç opozitës, kritika për mungesë transparencë në dialog kanë edhe në shoqërinë civile. Mungesën e transparencës që po e shoqëron këtë kapitull të ri të dialogut, siç po quhet, duhet theksuar që kryeministri Kurti ende nuk ka raportuar në kuvend për takimin e kaluar me presidentin Vučić. E kuvendi, ne si KDI konsiderojmë që nuk duhet të shmanget në këtë proces shumë të rëndësishëm siç është dialogu, sidomos duke pasur parasysh që kuvendi është institucioni më i lartë mbikëqyrës i politikës së jashtme. Megjithat, pretendimet e opozitës e shoqërisë civile i mohojnë në lëvizjen vetëvendosje. Në proceset e ndryshme si është ai dialogut, pra kemi bërë gjithmonë ftesë për gjithë përfshirje. E në anën tjetër kemi edhe transparencë për shkak se është raportuar paraprakisht. Deri më tani është zhvilluar një takim i nivelit të lartë në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi me pjesëmarrës Kurti Vučić dhe një takim i grupeve të ekspertëve. Kryeministri Kurti, por as vartësit e tij nuk kanë raportuar në kuvend për këto takime.